Rikthim në Universitet me One. Zgjidh modelin që do. Kombinoje me planin One Unlimited Student dhe kurse deri në 3300 lekë. Galaxy A25, Moto G54, Samsung Galaxy Tab A9 Wi-Fi, Samsung Galaxy Tab A9 Plus LTE. Me rjetin One, certifikuar si rjeti më I mirë mobile në Shqipëri. One, të gjitha në një për ty.